Në momentin e aksidentit, deputeti Oldashi po udhëton me automjetin të Ben Zezi me targa AA003NH. Makina ka rënë nga një lartësie madhe për disa metrash, dërsa ka pasur vështirësi në nëzjerin e trupit. Nga e timet para prake, dyshojt se shkak i aksidentit është humbja e kontrolit për shkak të shiu të dendur. Policia si se dretu e si automjetit në këtë rast Oldashi ka humbur kontrolin pas i reshet e dendurat të shiu të kanë penguar të shohë rrugën, dhe si pasoj ka përfunduar në gremin. Oldashti si pas njoftimit zyrtar të policis ka qënë një vetëm në makin. Mësohet se automjeti ka pusuar disa rotulimet një pas njëshme në gremin, duke u shkateruar tërsisht. Tereni ku është rëzuar automjeti është te për i vështirë. Deputeti Oldashti, baba i dy djemve, unë bjetën trajgjikish duke u aksidentuar në një prej rrugve që ka inauguruar në kohën kur ka qenë Ministri Transporteve. Trupi pa jeti Sokol Oldashtit është dretuar në morgun e tiranës, ku i është në nështruar ekspertizës mjeko ligjore. Kanë qenë të shumë politikanët që shkuan si në vendin e njëjarës në krab, ashtu edhe në morg. Kreu i kuvendit i Lirmeta, Ministri Brençëm Sajmir Tahiri, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, deputetet e Partisë Demokratike e Perisha Topalli Patozi, si dhe mjaft deputet të Partisë Socialiste. Politikanëve ju bashkuan edhe djetra simpatizantë që kanë qëndruar me orë të tëra në morgë në na e deputetit Oldashi ka ishe e para që ka mëritur në morgun e qësë utës në pas edhe bashkëshortja e ti. Deputeti i Partisë Demokratike Stokoli Oldashi ka umburjetë në moshën 20 vjeqare më brëmin e sëmërkurës në një aksident të ndodhur në aksin Tiran-Elbasan, pasi automjeti me të cilin në dhëtonte ka rënë në gremin. News 24 mori informacion fillimisht se rrethorës 21.18 minuta, një aksident automobilistik u shënua në zonën e njohur si lapidari krabës. Deputeti i Glicara ka njoftuar i pari salën operative në orën 21.18 minuta, se një aksident është shënuar në krabë. Deputeti i Glicara bënd të ditur se njoftimi i parë për aksidentin është bërë nga vetë Sokolov i cili në përmjet një telefonate i ka rëfyër shoferit të ti se kishte pësuar një aksident në dalit të tunelit të Krabës, por pas spesifikuar detaje. Në momentin e aksidentit, deputeti Oldashi po udhëton me automjetin të Benz ZZ me targa AA003NH. Makina ka rënë nga një lartësie madhe për disa metrash, dërsa ka pasur vështirësi në nëzjerin e trupit. Nga e timet para prake dyshojt se shkaki aksidentit është humbja e kontrolit për shkak të shiu të dendur. Policia si aron se e drituisi automjetit në këtë rasë Oldashi ka humbur kontrolin pas i reshjet e dendurat të shiu të kanë penguar të shohë rrugën dhe si pasoj ka përfunduar në gremin. Oldashi si pas njoftimit zyrtar të policis ka qënë një vetëm në makin. Mësohet se automjeti ka pusuar disa rotullimet një pas njëshme në gremin duke u shkatëruar të rësisht. Tereni ku është rëzuar automjeti është te për i vështirë. Deputeti Oldashi, babaj i dy djemve, unë bjetën tragikisht duke u aksidentuar në një prej rrugve që e ka inauguruar në kohën kur ka i qenë Ministri Transporteve. Trupi pa jeti Sokolol është drejtuar në morgun e tiranës, ku i është nështruar ekspertizës mjeko ligjore. Kanë qenë të shumë politikanët që shkuan si në vendin e njëjarjes në Krab, ashtu edhe në morg. Kreu i kuvendit i Lirmeta, Ministri Brenqëm Saimir Tahiri, kreu i Partiz Demokratike Lulzim Basha, deputetet e Partiz Demokratike Perisha Topalli Patozi, si dhe mjaft deputet të Partisë Socialiste. Politikanve ju bashkuan edhe djetra simpatizant që kanë qëndruar me orë të tëra në morgë. Në naj deputetit Oldashi ka ishe e para që kanë bëritur në morgë e qësë utës në pas edhe bashkëshortja e ti. Deputeti i Partisë Demokratike Sokolol Dashi ka umbërjetën në moshën 20 vjeqare mbrëmin e sëmërkurës, në një aksident të ndodhur në aksin Tiran Elbasan, pasi automjeti me të cilin u dëtonte ka rënë në Gremin. News 24 mori informacion fillimisht se rethores 21.18 minuta, një aksident automobilistik u shënua në zonën e njohur si lapidari Krabës. Deputeti i Glicara ka njëftuar i pari salën operative në orën 21.18 minuta, se një aksident të shënuar në Krabë, Deputeti i Glitsara bënd të ditur se njoftimi par për aksidentin është bërë nga vetë Sokolol Dashi, i cili në përmjet një telefonate i ka rëfyër shoferit të ti se kishte pësuar një aksident në dalit të tunelit të Krabës, por pas specifikuar detaje. Në momentin e aksidentit, deputeti Oldashi po udhëton me automjetin të Ben Zezi me targa AA003NH. Makina ka rënë nga një lartësie madhe për disa metrash, dërsa ka pasur vështirësi në nëzjerin e trupit. Nga e timet para prake, dyshojt se shkaki aksidentit është humbja e kontrolit për shkak të shiu të dendur. Policia si aron se dretu e si automjetit në këtë ras Oldashi ka humbur kontrolin pas i reshet e dendurat të shiu të kanë penguar të shorugën, dhe si pasoj ka përfunduar në gremin. Oldashti si pas njoftimit zyrtar të policis ka qënë një vetëm në makin. Mësohet se automjeti ka pësuar disa rotulimet një pas njëshme në gremin, duke u shkateruar të rësisht. Tereni ku është rëzuar automjeti është te për i vështirë. Deputeti Oldashti, baba i dy djemve, unë bjetën tragikisht duke u aksidentuar në një prej rrugve që ka inauguruar në kohën kur ka qenë Ministri Transporteve. Trupi pa jeti Sokol Oldashtit është drejtuar në morgun e tiranës, ku i është nënshtruar ekspertizës mjeko ligjore. Kanë qenë të shumë politikanët që shkuan si në vendin e njëjarjes në Krab, ashtu edhe në morg. Kreu i kuvendit i Lirmeta, Ministri Brençëm Sajmir Tahiri, kreu i Partiz Demokratike Lulzim Basha, deputetet e Partiz Demokratike Perisha Topalli Patozi, si dhe mjaft deputet të Partiz Socialiste. Politikanëve ju bashkuan edhe djetra simpatizantë që kanë qëndruar me orë të tëra në morg në nëjë deputetit Oldashi, ka ishen e para që kam bëritur në morgun e qësë sotës, në pas edhe bashkëshortja e ti. Deputeti i Partisë Demokratike Stokoll Oldashi ka unë bërjetën në moshën 20 vjeqare më brëmin e sëmërkurës në një aksident të ndodhur në aksin Tiran-Elbasan, pasi automjeti me të cilin në dhëtonte ka rënë në gremin. News 24 mori informacion fillimisht se rrethores 21.18 minuta, një aksident automobilistik u shënua në zonën e njohur si lapidari krabës. Deputeti i Glicara ka njoftuar i pari salën operative në orën 21.18 minuta, se një aksident është shënuar në krabë. Deputeti i Glicara bënd të ditur se njoftimi parë për aksidentin është bërë nga vetë Sokolol i cili në përmjet një telefonate, i ka rëfyër shoferit të ti se kishte pësuar një aksident në dalit të tunelit të Krabës, por pas specifikuar detaje. Në momentin e aksidentit, deputeti Oldashi po udhëton me automjetin të Benz Zizi me targa AA003 nh Makina ka rënë nga një lartësie madhe për disa metrash, dërsa ka pasur vështirësi në nëzjerin e trupit. Nga e timet para prake dyshojt se shkak i aksidentit është humbja e kontrolit për shkak të shiu të dendur. Policia si aron se drejtuisi automjetit në këtë rast oldashi ka humbur kontrolin pas i reshet e dendurat të shiu të kanë penguar të shohë rrugën dhe si pasoj ka përfunduar në gremin. Oldashi si pas njoftimit zyrtar të policis ka qënë një vetëm në makin. Mësohet se automjeti ka pësuar disa rotulimet një pas njëshme në gremin, duke u shkateruar të rësisht. Tereni ku është rëzuar automjeti është te për i vështirë. Deputeti Oldashi, babaj dy djemve, unë bjetën tragikisht duke u aksidentuar në një prej rrugve që e ka inauguruar në kohën kur ka ishen Ministri Transporteve. Trupi pa jeti Sokolol është dretuar në morgun e tiranës, ku i është nështruar ekspertizës mjeko ligjore. Kanë qenë të shumë politikanët që shkuan si në vendin e njëjarjes në Krab, ashtu edhe në morg. Kreu i kuvendit i Lirmeta, Ministri Brenqëm Sajmir Tahiri, kreu i Partisë Demokratike Lullzim Basha, debutetet e Partisë Demokratike Berisha Topalli Patozi, si dhe mjaft deputet të Partis Socialiste. Politikan dhe ju bashkuan edhe djetra simpatizantë që kanë qëndruar me orë të tëra në morg. Në nëjë deputetit Oldashi, ka ishen e para që kanë bëritur në morgun e qësë utës, në pas edhe bashkshortja e ti.